Ish-Presidenti Trump zotohet të shfuqizoj kufizimet për armët nëse fiton zgjedhjet. Ish-Presidenti Donald Trump, kandidati kryesor republikan në garën prezidenciale të vitit 2024, tha se nëse rizgjidhej në krye të shtëpisë të parë, do shfuqizonte të gjitha kufizimet e armëve të miratuar nga presidenti Joe Biden. Duke folur para mira mbështetësve gjatë një takimi të organizuar nga shoqata kombëtare e armëve, zoti Trump u zëtua se do të anulloj një rregull që kufizon shitjet e aksesorëve të armëve dhe kufizimet të tjera të vendosura nga administrata e presidentit Biden. Sulmi i Biden ndaj pronarëve dhe prodhuesve të armëve do të përfundoj që gjatë javës së parë të rikthimit tim në detyrë, ndoshta që ditën e parë, tha zoti Trump gjatë fjalimit të mbajtur në Harrisburg të Pensilvanisë. Shoqata kombëtare e armëve mbështeti fort zotin Trump gjatë garës së vitit 2016 dhe gjatë gjithë administratës së tij, duke përkrahur kur emëroi tre gjyqtar konservator në gjykatën e lartë të kulmiratoi një sër masash të kërkuar nga lobi pro-armë Bidenës. Mes masave ishte edhe ai që i përcaktoi dyqanat e armëve të zjarrit si biznese thelbësore gjatë periudhës së pandemisë të COVID-19, duke lejuar këto biznese të qëndronin të hapur. Zoti Trump, ndër të tjera, vuri në dukje se i rezistoi trysnisë për të vënë kufizime për armët gjatë mandatit të tij në shtëpinë e parë 2017-2021. Gjatë 4 vjetëve të mandatit tim nuk ndodhi asgjë, dhe pse ndaj meje kishte trysni të madhe lidhur me armët. Ne nuk bëm asgjë, nuk u dorëzuam, tha zoti Trump.